Qytetarët shqiptarë kanë pritshmëri të lartë nga të gjithë liderët politik, në qeveri dhe opozitë, që të dakordohen sa më shpejt jetë e mundur rreth asaj se si të forcojnë sundimin e ligjit në vend. Është ky konstatimi i reporterit për Shqipëri në Parlamentin Evropian, Knut Fleckenstein, thënë një intervistë për Deutsche Welle. Më duket se kjo është një ndër shqetësimet më të rëndësishme të njerëzve. Natyrisht që situata ekonomike ka rëndësi, por unë jam i bindur se marrja e masave nga reforma në vendosjen e shtetit ligjor do të ndikojë pozitivisht në klimën e biznesit në vend. Zbatimi i ligjit do ta bëjë Shqipërinë atraktive për investime dhe kjo do të ndihmojë gjenerimin e rritjes ekonomike dhe për të krijuar vende pune. Reporteri për Shqipërinë në Parlamentin Evropian pritet të hartojë së shpejti një tjetër raport mbi progresin e vendit në të ashtu quajturat prioritetet kyçe. Këto prioritete duhet të plotësohen para se vendi të mund të hapë negociatat për pranimin në Bashkimin Evropian. Reformat e deritanishme janë reformat më sfiduese dhe përfshirëse, të cilat nuk do t'jetë mundur të bëhen brenda natës. Në të vërtetë, një reformë e suksesshme në gjyqësor do të kërkojë vite për t'u zbatuar plotësisht. Ajo që është e rëndësishme është që qytetarët shqiptar të jenë gjendje që të ndjejnë ndryshime pozitive në jetën e tyre të përditshme. Për Fleckenstein, nëse nuk do të ketë një gjyqësor funksional pa ndikimin e korrupsionit dhe të politikës, dhe që të garantojë sundimin e ligjit në vend, Shqipëria do ta ketë vështirë të bindë 28 vendet e tanishme anëtare të BE-s, që të bëhet anëtari 29 i tij. I pyetur për procesin e dekriminalizimit, reporteri për Shqipërinë në Parlamentin Evropian u shpreh se është e domosdoshme të punohet mbi një mekanizëm ku të sigurohet se nuk do të ishte e mundur që njerëzit me rekorde kriminale të kërkojnë dhe të marrin mandate publike. Sipas Fleckenstein, duke përfaqësuar popullin, është një nder dhe një detyrë, dhe jo një model biznesi, apo një mënyrë për të shpëtuar hetimeve.